parlamentar socialist, takimi përkon me periudhën e hartimit të listës së kandidatëve për deputet. Kolegu Ergjys Gjençaj do të na informoj më shumë. Ergjys, përshëndetje. Ore, përshëndetje. Pas 30 minutash në orën 14 pritet të nisë edhe mbledhja e llojit të ritrite mbledhur e thirrur nga kryeministri i vendit Edi Rama, njëherësh kryetari i Partisë Socialiste. Në këtë mbledhje do të jenë të pranishëm të gjithë ministrat e kabinetit qeveritar, po ashtu kryesia e grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe drejtuesit politik në qarqe të kësaj force politike. Mbledhja do fokusohet në përgatitjen e Partisë Socialiste për zgjedhjet parlamentare të 11 majit. Do të ketë diskutime për sa i përket gjitha përgatitjeve që Partia Socialiste, drejtuesit politik në qarqe po bëjnë në terren me qëllim garantimin e fitores më 11 maj, e kësaj edhe të një mandati të 4 radhasi qeverisës për Partinë Socialiste. Do ketë diskutime edhe për sa i përket punës së bërë për votën e diasporës, sikurse e dim zyrtarisht është mbyllur edhe procesi i aplikimeve në platformën elektronike të ngritur nga KQZ-ja ka shqiptarët e diasporës dhe janë regjistruar pothuajse 446.000 shqiptar për të marrë pjesë në zgjedhje. Pra do të jetë dhe vota diasporës, puna e bërë me diasporën, pjesë e diskutimeve të kësaj mbledhje të rëndësishme të ritritit të thirrur nga kreu i qeverisë Edi Rama. Do të bëhet një analizë e punës së çdo ministrie për sa përket objektivave të vendosur. Pra do të kemi një kalim në si të gjithë ministrave të kabinetit qeveritar. Sikurse thatë edhe ju, kjo mbledhje përkon edhe me afrimin e afatit të dorëzimit në Komision Qendror të Zgjedhjeve të listave të kandidatëve për deputet nga Partia Socialiste, por edhe të gjitha forcat e tjera politike të cilat do të jenë pjesë e zgjedhjeve parlamentare të 11 majit. Kësaj pritet që të kemi diskutime në mbledhjen ritrit edhe për sa i përket diskutime mbi listat për deputet. Drejtuesit politik në qarqe të Partisë Socialiste kanë nisur prej kohësh përveç angazhimit me votën e diasporës, por edhe hartimit të një liste paraprake të kandidatëve për deputet. Një listë e cila do diskutohet dhe do ketë vendimarrjen finale, pra për secilin qark në mbledhjen e kryesisë së Partisë Socialiste, e cila pritet të thirret javën e ardhshme, fillimin e javës së ardhshme, e më pas do të dëgjojmë listën zyrtare të kandidatëve për deputet, pra si pjesën e parë të listës së mbyllur, ashtu edhe pjesën e dytë të listës së kandidatëve për deputet, ajo është quajtur listë e hapur, në të cilën të gjithë kandidatët do të nënshtrohen votës preferenciale nga votuesit. Pra do të jetë një mbledhje me angazhime të mëdha dhe diskutime të mëdha kjo e ditës së sotme. Sipas parashikimeve, mbledhja do duhet të nisë në orën 14 dhe është parashikuar të zgjasë deri në orën 18. Më pas do të rimbledhet mbledhja në ditën e nesërme, po në të njëjtën orë, pra në orën 14, për të vijuar me diskutime për sa i përket të gjitha temave që prekëm së bashku. Është një mbledhje ritrit me dyert të mbyllura dhe nuk pritet të kemi një deklaratë, një dalje për media nga kryeministri i vendit apo qoftë edhe nga anëtarë të tjerë të kabinetit qeveritar apo drejtues politik, të cilët do të jenë pjesë e kësaj mbledhje ritrit. Gjithsesi, ne do të jemi këtu, do të ndjekim zhvillimet e kësaj mbledhje ritrit të thirrur nga kryeministri i vendit, njëherësh kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama. Faleminderit Ergjys, faleminderit, mund të mbar. Faleminderit.